Ja, ky nuk është, ja. Ky nuk është një gjykim që mund ta jap unë, nuk ka. Jo, nësi, opinioni juaj, jo, jo, gjykim. Domethënë është shkruar në çdo praktik. Ne kemi kaq vjet në gazetare, se politikanët këtu jetojnë nga 20 vjet janë kryetar partish. Kemi kaq vjet që themi, kur humbiten zgjedhjet, po, jepe dorëqja. Kjo është normë çdo parti. O dikush e ka bër, dikush e ka bër. Kush nuk e ka bër? Si? Kush nuk e ka bër? Diku ka ndodhur dorëqja. Kush nuk e ka bër? Që pris ka ndodhur asnjëherë. Jo, ka ndodhur dorëqja. Kush? Fevzi, kush nuk e ka bër? Dorëqja nuk. Kushtu ka bërë, kushtu ka bërë, ka marrë etiketimin. Edhe mbasi se ka 4 vjetë shumë. Po, mirë, mirë. Kushtu ka bërë, ka marrë etiketimin mbrapa. Ka qenë lider autoritar, ka qenë lider problematik, për mëndë Fatos Nanu, po, Fatos Nanu e ka dhënë. Edhe kur s'ka qenë detyruar, e ka dhënë dorëqen. E ka dhënë dhe mbasi një viti që ishte kryeministër, e ka dhënë edhe si kryetar partije, ka hyrë ngarë. Ne, po flasim kryetar partije qumë, se si kryeministër. Fatos Nanu ka hyrë ngarë për kryetar partije në kushte krejtësisht barabarta, jo i ngrirë, me paneli Maikon dhe për 3 vjet ishte ngrirë, ishte ngrirë, kishte si funksion. Kishte ngrirë që ndjen marr dhe konkuroi. Ishte kryetar tjetër. Ngriu funksion. Jo, jo, nuk i ngriu. Drejtuar ngriu funksion. Është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Nuk është e njëjta gjë. Blen se mbaj më mirë. Po tash e mbaj mendun. Ngriu funksion. Në janar 24 janar 1999. E të rrotë gaboj gar në ka dhënë dorëqen nga kryetar partie, ka ngarkuar Maikon. Kryetar partisë e njëjta gjë. Po, po nuk faje që do bëj gar, se pritet bëj gar. E të rrotë. Po, nuk e ka bërë Nano këtë gjë. Tani un pres që Lulzim Basha, që vjen nga një formim perëndimor, që ka i kultur perëndimore, që ka dhe prire euroatlantike, që garanton si tu ashtë partneritet me ndërkombëtarët në shkallën sipërore, të kjetë në një nivel me atë që predikon. Pra, gjëja më normale për mua është dorëheqja nga kryetari i Partisë Demokratike dhe hapja e garës normale me një komision që do të përcaktojë rregullat e garës dhe e drejta e tij është morale, kandidon apo nuk kandidon. Por ngrirja, që mbas ngjeles, që ngjeles e shkret e ngriu Berisha, nuk është e ngriu vetë, kjo vetë ngrirje në 40 gradë Celsius mu nuk më shkon. Dhe po ta dëgjosh me vëmendje thotë ngri funksionet organizative. Pra funksionet e tjera i ka. Çfarë funksionet tjetër ka i? Qo pra? Ka funksionet tjera kryetari. Organizative për mos ndikuar të gara pra më ndërë. Ja një sekundë, mos ta bëjmë. Apo ta bëjmë Po pra, e bëjmë, sa diskutojmë. Po ta marojmë, pasaj.